ajo që desha të theksoj dhe që është shumë problematike sot Shqipëri, janë abortet selektive. Që do të thot? Një koncept që ekziston, shqiptarët duan djemë. Dhe në momentin që ato mësojnë që është vajzë, i drejtohen abortit. Dhe ne nuk kemi akoma të dhëna, sepse ekzistojnë dhe shumë klinika private që normalisht mbajnë privatësinë vet, që të tregojnë se çfarë do. Dhe Shqipëria është një nga vendet ku abortet selektive janë shumë të shprehura. Pra presin derisa të marrin vesh gjinin dhe pastaj abortojnë. Patjetër, sot ka analiza gjenetike që në javën e 10 e marrin vesh ato që çfarë është gjinia dhe në javën e 12 drejtohen bëjnë një abort pa thënë se përse do ta heqin.